Armiqt të vërtet të integrimit jeni ju që villni shqiptarët. Kaq. Faleminderit. Jo, zoti Manja nuk ka fjalë për procedurë sepse jemi me minutazh të përcaktuar. Nuk ka as replik as procedurë se jemi me minutazh. Zoti Balla e ka fjalën. Zoti Tauland Balla, përgatitet zoti Gazmend Bardhi. Jo. Ju lutem, nuk mundet, jemi në diskutime me minutazh të përcaktuar. Në orën 16:30 duhet mbarojnë gjithë diskutimet. Zoti Balla, unë nuk jam Niko. Ju lutem. Zoti Balla, përgatitet zoti Gazmend Bardhi. Ju lutem se po marrim minutat. Zoti Manja, e tham që në fillim, mos i ngelet atri askujt, është me minutazh të përcaktuar, nuk mund të ndërpritet për procedurë, nuk mund të ndërpritet për replik. Jo, kur të vi radha do flisni. Kur të vi radha, zoti Balla. Jo, nuk mund të jap që tani sepse nuk parakalohet lista. Kur të ju vi radha do flisni 5 minuta. Ju lutem, zoti Balla, do ta merrni fjalën. Me rregullore e kemi me minutazh të përcaktuar, dakordsuar në seancë dhe ndërmjet grupeve. Ju lutem, nuk mund ta bëjmë këtë gjë kur t'ju vi radha do flisni. Zoti Balla. Zoti kryetari i kuvendit, me që parë nuk ma dhe fjalën për të konsumuar minutat e mia për t'ju përgjigjur Sali Berishës për akuzat që bëri, të paktën të kërkoja edhe ndjesën me mikrofon se t'ula gradat që ke, dhe preferove që në vend ndjesës publike timës me mikrofon të dominoj cinizmi yt me mikrofon. Dua të kujtoj se fuqia e ndjesës dhe pa mikrofon është shumë më e fortë se sa cinizmi i kujdo në raport me kolegët këtu në këtë sallë. Unë e njoh rregulloren e kuvendit, zoti kryetari i kuvendit, edhe për shkak të përvojës time si deputet, edhe si kryetari i Komisionit Ligjeve, dhe kur ka çështje për diskutim me minutazh të përcaktuar, sigurisht nuk lejohet replika, por ama e drejta për të ndryshuar radhën me kolegët e mi të grupit parlamentar në mirëkuptim me kolegun dhe me mirëkuptimin tuaj si kryetar kuvendi, ekziston sipas rregullorës kuvendit. Por ju nuk e patët këtë mirëkuptim dhe ke mirëkuptimin tim të plot, sepse nuk është kollaj të përballësh me një politikan si Sali Berisha, një dinosaur politik si Sali Berisha, që ka 40 vjet që mbijeton në politik me mjetet që ditë përdor më mirë. Intrigën, presionin, baltën, shpifjen, shantazhin, shtotan në fund edhe gradën shkencore non grata. Dhe se që të përballësh me këtë lloj politike, sigurisht nuk të vjen ndihmë rregullorja e kuvendit përveç se rregullorja jote. Dhe mirë bëre.